Festivali folklorik kombëtar nuk riktheu vetëm folklorin, por riktheu edhe oren e kalas. Simboli kryesor i kështjellës së gurt të Gjirokastrës vlerësohet nga qytetarët si një thesar i rrallë i këtij qyteti. Sipas tyre, ky sahat është jeta. Ore e kalas është jetë e qytetit. Pse se jo të tërë kanë orë në dorë. Ka njerëz të varfër. Ka bukurinë e saj, jetë gjallëri i qytetit të Gjirokastrës edhe kalas. Dikur ajo ka qenë mekanike. Venin dy kolektë e mi, Hajdini dhe Ksenua. Ishte me zinxhira, ke para zy kështu që e kur ditësni. Çfarë ndjesie e kishte kur binte kombat? Oh, ajo dëgjosh deri në fshatra larg, këmbane orës kalas. Ora një binte një herë, dy binte dy herë, kupton? Për banorët e Gjirokastrës ka kujtime shumë të mira, se me ato ore orientoheshin, qoheshin në mëngjes, binte në çdo orë, në çdo gjysëmor, dhe në qenja kënaqësi. Dhe ne ishim mësuar Gjirokastritët me orën, mund tonë e kishim, po binte ora, o më qanga, vajti, do lënim punën, do kudo që ishim, do matnim në kohën për çdo gjë. Inxhinieri monumenteve të kulturës, Vaso Polo, shprehet se ora e kalas pësoi defekt nga goditja e rufes në vitin 2019 dhe se në netet e festivalit folklorik kombëtar u rikthye në funksion si më parë. Vitin 2019, pas disa defekteve të herë pasërish që ka pasur ora e kalas, u montua një pjesë e engrenazheve metalik me engrenazhe me një prej xhami, të cilët bën që rufetje bënin e pasere në këtë pjesë në lartë të kalas, të mos jipin efekt. Një defekt i ndodhur para disa vjetësh, kishte bërë që ora e kalas të ishte ndaluar. Ne, për hir të festivalit, u munduam vetë si institucion dhe me ndihmën e specialistëve të komisariatit të Gjirokastrës e kemi vënë në punë. Nuk ka kuptim kala e Gjirokastrës pa orën, të paktën në vëmendjen tonë ajo gjithmonë ka qenë simboli i Gjirokastrës. E para e dyta, tani pasi nuk ka nevojë njerëzit për ora se kanë më shumë ora, por ajo është gjithmonë ngre kokën lart sikur orën.